Sot u mbajtë seanca e 8 e kuvendit të komunës së Tuzit, ku në rënd të ditës ishin të propozuara 4 pika. Propozim vendimi mbi ngritjen e monumentit përkujtimor kushtuar Gjergj Kastrioti Skënderbeut. Propozim vendimi mbi ndryshimin e vendimit të mbi themelimin e këshillit organizativ për krimin e kushteve për fillimin e punës së komunës së sapo formuar të Tuzit. Propozim vendimi mbi plotësimin e vendimit për emrimin e këshilltarëve të cilët marrin pjesë në lidhje martësore dhe plani strategjik për zhvillimin e komunës në afatin 4 vjeçar. Dy pikat e para u përkrahën nga të gjithë që ishin prezente. Në lidhje me pikën e tretë, Gjergj Cama i tha që komisionin e mbledhjes mbajtur me datën 8 kusht 2019 e pan të nevojshme që të rritet numri i këshilltarëve prezent në lidhje martësore nga 5 këshilltarë në 7 këshilltarë, ku dy emrat e propozuar nga ky komision ishin Nikol Samaj dhe Senat Gilaj. Për këtë pikë 18 këshilltarë u deklaruan për, ndërsa 6 ishin të përmbajtur. Për pikën e 4 të rëndit të ditës të propozuar nga kryetari Nik Gjelosh, 19 votuan për, kurse të përmbajtur ishin 6. Sot me radhë kemi seancën e 8 kuvendit komunal. Së pari të shohim se kush është prezent. Smaj Xhumulaj, Runita Gjonaj, Gjergj Samaj, Fatmir Beqiraj, Artu Fatmir, një tu, Leonora Gjeloshaj, Luiz Edvukaj, Senat Gilaj, Markus Gjonaj, Linda Camaj, Besa Nikaj, Vasel Berishaj, Albina Dreshaj, Nikol Camaj, Falil Kajoshaj, Suleman Beqaj, Enis Gjokaj, Hadžu Dreshevic, Mevudin Dizdarević, Amel Alibašić, Amela Babačić, Štefan Camaj, Mirza Pepić, Simon Ivezaj, Sanda Zanilović, Elvir Kajošević, Danijela Đeljaj, Samra Đoković, Halil Duković, Abedin Ađović, Nasir Žrkanović, Esmina Orahovac, Samir Ađović. Do të thotë kemi kvorum, mund të fillojmë punën. Së pari të njoftoj lidhe me rendin e ditës. Materialin e fituar njëherë keni pas 3 pikat rendin e ditës, ndërkohë keni fituar me siguri aty, keni këshyri asë pikën e 4 të ka propozuar kryetari dje, dhe më thonë me kohë 24 orë maherët, me gjithë se mund e dhe seancën. Dhe më thonë, kompleti kemi 4 pikat para parë. Si pikë e re, dhe më thonë, vendim bi hartimin i planit strategjik, këthemi kështu zhvillimit komunës, është diçka obligative, se duhet hartuar një plan strategjik për zhvillimin e komunës. Diçka jo e re, apo politike, këthemi kështu. Një lidhe më rendit rizit, të dëshëron dikush diçka? Pra kemi 4 pika për këtë seancë, kush është për rendit rizit të propozuar, kush është për të gjithë, faleminderit. Atëherë kalim pikën e parë. Si që dini, beshë në vendimi faktikisht është prunë në aspektin procedural leligjor, kërën pyetje në ngritja e monumentit dhe më thënë Gjergj Kastrioti Skënderbeut të shkolla në Trijesh, që e mban njëjti nëmër, që ose dikush dëshëron Marina, jusë, punoni? Inxherori kryetari komunës, kryetari kuvendit, këshilltarë dhe këshilltare, kolegë, përfasues të medjave, sekretariati përveç qeverisje lokale për këtë seancë ka përgatitur 3 pika. La ato janë, propozimi i vendimit bi ngritjen e monumentit për kujtimor kushtuar Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Kuvendi i komunës së Tuzit në seancën e mbajtur me 18/2019 ka miratuar programin për ndryshimin dhe plotësimin e programit të ngritjes e monumentit për kujtimor kushtuar heroit legendar dhe strategut Gjergj Kastriot Skënderbeut. Në mënyrë që të realizojmë këtë projekt, është të nevojshme që këtë kuvend të aprovojmë vendimin bazë të cilit e dele drejta e vendosjes e përkujtimores. Për këtë propozim vendimit, është dashë të fitohet pëlqimi Ministrisë Kulturës, i cili, dhe me tha, është fituar në afat shumë të shpejt me insistim tonë. Monumenti përkujtimor, kushtuar heroit, legendar, dhe strategut, Gjergj Kastrioti Skënderbeut, vendoset në bazamentin e shkolles me të njajtin amen Gjergj Kastrioti Skënderbeut në Trijesh.
Vazhdojmë me pikën e dytë, propozimi i vendimit mbi ndryshimin e vendimit mbi themelimin e këshillit organizativ për krijimin e kushteve për fillimin e punës së komunës së sapo formuar të Tuzit. Në vendimin për themelimin e këshillit organizativ për krijimin e kushteve për fillimin e punës të komunës së sapo formuar të Tuzit, numër 23-030 thyer 18-507 nga data 26 shtator 2018, neni 1.3 ndryshohet në atë mënyrë që shkruhet. Milan Barovic, ushtruesi detyrës i sekretarit të sekretariatit për planifikim hapsinor dhe zhvillim të qëndrueshëm, përfaqësues i kryeqytetit Podgorica. Pika 3, propozimi i vendimit mbi plotësimin e vendimit për emrimin e këshilltarëve, të cilët marrin pjesë në ceremonitë martësore, mendoj që këtë pikë kam e arsyetuar Gjergji, më mirë. Gjergji Camaj. Faleminderit. Faleminderit. Do thotë Marina të tri pikat e propozuara, pika shkurtra për çka është fjala. Pika e parë ka të bëjë me gjërat në Skënderbeun, pika e dytë ta thjeshtojmë këtu në komisionin që është i përbashkët kryeqytet komunë Tuzit, komisioni që ka të bëjë me ndarjen. Domethënë ata kanë bën ndryshimin apo zëvendësimin një antar, i kanë propozuar tjetër kohë, domethënë kryeqyteti. E ne duhet të japim një pëlqim thjesht, pasi kemi si obligim. Dhe pika e tretë, rritja e numrit të nga rallët e këshilltarëve që marrin pjesë në ceremoninë martësore. Do të thotë, këtu janë propozuar dy emra nga trupi punues gjesë e paqë, por kuptohet keni drejtë edhe më shumë me siguri. Përveç atyre që i kemi aprovuar më parë një dy seanca apo tre më herët. Do të thotë rritet numri i tyre. Po tash me rallë gjerë sa problem? Po tash kur deklarohemi se cilën veç atë s'ka problem. Veç oj serva për çka është fjala, mos të kuptoj dikush se për çka fjala krejt kështu. Në lidhë me pikën e parë, dëshiron dikush diskutoj? Por no, Nikol Camaj. Të nderuar kryetar, kryetar, administrator, sekretar të administratës, kolegë këshilltar, sekretar të nderuar, mendoj se për këtë pikë të rëndit të ditës, është mirë të diskutojmë ma të e përndoshta për hirë të opinionit të asaj që ka është e pa qartë këtu. Fillimisht dëshiroj të përshëndes këtë ide të kahmoqme, pra ideja nuk është e re, ideja është e kahmoqme që shkolla që mba në emrin e Gjergj Kasiotit Skënderbeut të ketë edhe bustin e kryetrimit shqiptar në oborën e saj. Gjithësi duhet falenderuar dhe përshëndet të gjitha ta që kanë banë qoftë në një hapë në këtë drejtim që kjo ide të realizohet. Ajo që mendoj që duhet të thuhet në këtë moment është çështja që është varritur në oshta këta muajt e fundit lidhur me një dilemë, se është kjo emri gabimisht, dikush ka kërkuar kështu apo ashtu, duhet ju them se binomi Gjergj Kastriot dhe Skënderbeja është i pandash. Poezia e politika nuk shkojnë të përbashkë, po gjithmonë më ka impresionua një poezia Ismail Kadares kushtuar figurës Gjergj Kastriotit dhe i cili mës mirit së qaron këtë binom. Si ditë e plot a i shtjelej, më re dhe erë për mbijat dhe. Një emër Gjergji e kishë si djelin, tjetrin si hanën Skënderbej. 24 luftra beri, 24 vdekje e theu, qka mangut linte ditën Gjergji, plotëson të natën Skënderbej. Besoj se kjo poezin është ndërma me të mirat në letërsin Shqipe, e besoj dhe të thonë në kështë gjurë Shqipe, që e spjegon bashkjektesën e këti binomit dhe si ti lëmbetet edhe për shqiptarët dhe besoj dhe për popullët e Balkanit si figura që bashkon. Pra, Gjergj Kastrioti Skënderbeu është një figurë mbarë komtare, një figurë që bashkon, për të cilin nuk besoj se duhet të kemi dallime as dilema. Ajo që po ashtu vlen të ceket në këtë moment, ndoshta ma të epër përsëri për medien, është se kove të fundit sahel që ne flasim për Skënderbeu, ndi kush do në ta marë për të vetin, ta mbaj për të vetin, ti është një pyetje për ta se sa për mendore i ka ndërtuar në për vise prej Podgoricës të denë Beograd, sa vepra letrari ka kushtuar këti autorit, e dihet se në letërsin Shqipë a janë shkënduar e stërkënduar edhe në poezinë, edhe letërsin populore edhe në ata artistike.
Në fund, do shta është e ceki, se kjo s'kjer një bisede gjatë, po thjesht për opinionin, se kjo është vetëm filimi, do më thonë, dhe mos mendojnë dikush se me vendosin e figurës e Skënderbeut në Triesh do të mbyllet një ide që ne kemi edhe si klub shkiltarve, do më thonë atë i LDSH-s, besoj tani edhe si forum, e kemi iniciuar që gjithçka Strijoti Skënderbeut të zbukuroj edhe qendrën e Tuzit. Besoj se një gjë e tillë do të gjendet shumë shpejt. Çka thotë tjetër përposse t'i thohet mirë se vjen në malësi i malli Skënderbej, i malli gjithë Kastriotin. Falënderit. Falënderit. Dikush tjetër të shëron? Dikush tjetër? Simon. Simon Urno. Atëre, me lejonit ju përshëndes edhe unë gjithë juve, kryetar parlamentit, sekretar dhe kshiltar për faqësus të medjave. Me qënë se erdi dita për ta vendosë apo për të dhënë propozimin apo mbështetjen e këshilltarëve për ngritjen e bustit të Gjergj Kastriotit të Skënderbeut, unë do flas pak edhe në emër të grupit të Partisë Demokratiko-Socialiste, e cila me padëshim do ta përkrahi këtë iniciativë, dhe me këtë rast falenderoj ish drejtorin e shkollës fillore, i cili dërgoi kërkesat jo vetëm te komuna e Tuzit, por edhe drejtuar Ministrisë së Kulturës, Sekretariatit për Kulturë të Podgoricës dhe në fund këtu. Shpesh herë, se e thale kolegu Nikol Samaj, se figurat me dimension historik nuk do t'i përzi me figurat politike. Jam plotësisht dakord, po shpesh herë jemi dëshmitar që këto gjëra i bëjmë, për fat keq. Të gjithë e dim se nga ku është, apo nga si është dhe nga e ka origjinën Gjergj Kastriot Skënderbeu. Dhe këtë porosi që ja vëllata tyre që thonë se është i tyre, është e pa prenoshme. Sepse dihet se nga vjen, vjen nga Dibra, vjen nga një familje bujare, nga një familje luftarake, dhe Gjergj Kastrioti bashkë me tre vëllezrit e ti u morë nga sultani i atëhershëm dhe u dërgua në Adiol të Turqisë, ku u morë pengë, sepse humbi tokën dhe vendin ku sundon të princi apo baba i ti. Për të folë për Skënderbeun, sigurisht që ne nuk e di se sa jemi kompetent, sepse jemi një komune vogël dhe jemi njerëz që kemi vlerë historike, themi rajonale këtu, por mund themi se është një person të cilin, për të cilin duhet gëzojmë të gjithë ne këtu, sepse themelet e Europës tani moderne janë të vendosur nga Gjergj Kastriot Skënderbeu. Dhe ne e përshëndesim, e përkrahim jo vetëm këtë iniciativë për figura madhore shqiptare që janë në Tuz, apo të themi në Triesh, por edhe për Megjer. Kështu që edhe një herë falenderoj njerëzit nga diaspora që e financuan dhe ju bëj ftesë pa atyre që kanë mundësi, të themi financiare, mos të ndalojnë me investime në komunën e Tuzit me projekte statike, po të ketë projekte zhvillimore, apo të kemi projektet e tyre dhe bizneset e tyre që janë të lëvizme që të ulim papunësin, malësin dhe të nikmojmë komunën e Tuzit që të jetë një ndër komunat më zhvilluara në teritorin e Malit Zi. Kështu që ju falenderoj. Falenderit. Dikush tjetër? Dikush tjetër? Atëherë deklarohemi. Kush është për ngritjen e monumentit për kujtimor Gjergj Kastriotit Skënderbeut para shkollës në Triesh, mbajnë të njëjtin emër? Të gjithë që jemi prezent, do të thotë. Falënderit. Kalojmë pikën e dytë. Shkurt qartë, si që sqaroi Marina, do të ketë bëjmë me ndryshimin të vogël në komisionin e përbashkët mes kryeqytetit dhe Tuzit, si komune posa formuar, në më thonë ata kanë bërë zëvendësimin një antarit komisionit. Milan Barovic, ashtu tash i propozuar nga ta, i aprovuar nga kuvendi Podgoricë, ne kome obligim dhe ne të japim pëlqimin për propozimin e tyre, basi është e komisioni përbashkët. Mendoj diskutime aty s'kemi çka të bëjmë, bësht deklarohemi. Kush është për? Të gjithë falënderit. Pa mirë tash, blau a kush as di. Pika e tretë. Si që thash ma parë, dhe thot kemi pas pruni vendim një herë që nga rallë të këshiltarëve të marrin pjesë në ceremonit martesore, është propozim që të zgjerohet ky numër, apo të rritet,
Nga trupi punës Gjergji ka fjalën, kemi një propozim apo dy, Gjergji urno, për çka është fjala? U përshëndet zgjidhje, unë pra, si që tha edhe vetë kryetari i kuvendit, na veç kemë papru një vendim, edhe kemë papara po që aty të jenë 5 këshilltarë të cilët kanë marrë pjesë në lidhjen e martesave. Por, duket se është paraqitje nevojë që ky numër i këshilltarëve të rritet, edhe mendoj se është plot me vend edhe nuk ka arsye që edhe mos të bëhet ashtu, pra që ky numër të rritet pe 5-ve në numërin 7. Edhe Komisioni për zgjedhje dhe emrime në sot me datën 8/8/2019, në të cilin ishin prezent Gjergj Samaj, Vasel Berishaj, Mevludin Dizdarević, antarët që nuk ishin prezent janë Simon Ivezaj dhe Esmina Rahovac, ka shqyrtuar materialin e më poshtëm. Propozimi i vendimit mbi plotësimin e vendit për emrimin e këshilltarëve të cilët marrin pjesë në lidhjen e martesave. Pas shqyrtimit të kësaj pike, këshilli Mizeri votoi me 3 vota për, ku ka marrë qëndrim të propozoj kuvendit të miratoj propozimin e vendimit mbi plotësimin e vendimit për emrimin e këshilltarëve të cilët marrin pjesë në lidhjen martesore dhe propozoi antarët si nevijim. Antarët janë pra nënë Nikol Samaj, nënë dy Senat Gjilem. Juftoj që të përgrahë në këta këshilta. Faleminderit. Faleminderit. Urna, Mirza. Prit, Gjergja, bon, Daljevic. Po, Rajhu. I nderuar kryetarë, të nderuar kolegë këshilltarë dhe këshilltarë, pra në emër të klubit të këshilltarëve propozoj që të kemi edhe një antar, pra edhe një këshilltar për fjallën që kje për të onshtë në kene edhe Daniela Gjelaj, nëse e di e propozuame, pra propozoj nëse ka mundësi, menojmë se në takon edhe një vend të jenë edhe Samra Gjokovic, që janë ta, si këshilltar. Nëse ka mundësi, menojmë se në takon si opozit edhe pra edhe një vend. Të jetë Samra Gjokovic, pra... Regullë, falënderit. Urno Gjergj. Unë jo dhe pa që edhe me ceka se kushit e prezente në lidhje. Edhe unë të ju thonë të vërtetën, si kurse të kishin marë pjesë në lidhje, edhe të kite pasu në propozime ka ona e tyne, me siguri se nuk e kim refuzua. Se hiqë problem nuk o kenë, unë atë kanë me kenë 3, a kanë me kenë 5. Pra plus edhe 5 tjerë me i banë dhe letë. Në fundë funit edhe mjallan mundësin qytetarit malësis që t'i zgjilën dhe këshiltarët të cilë kanë qifë me kanë prezent atë ditë nërë të venë kunorë antarët e familjeve të tyne. Por unë mendoj se të unis nga vetë fakti se këta nuk kanë marë pjesë në lidhje. Edhe komisioni këshili për zgjilën dhe emrime i cakton këta emrë, këta nuk marën pjesë faktikisht. Nuk e dit asha, di qka është pak edhe me kesja, unë se në fillim mendova se ndoshta janë edhe në pushime dikun, s'ka nëmi me kënë prezent, po tash kur e shosë edhe janë prezent të në salë, atjerë nuk e dila arsujem se s'kanë marë pjesë, si kur se t'kishin marë pjesë, kur farë problemit nuk kite pasë që t'jen jo edhe një, por edhe dy antarë, pa marë parësysh për DPS dhe për BK, duhet t'ju njëftoj edhe një gjatë jetë, në të cilet ishim në bjede, unë ju afrova dhe partiz ashtu që nuk kemë pasur kur farë problemit, nuk e di se sa ka është e legjikshme, sa është e kuptushme, antarët cilët nuk marrën pjesën blidhje, lypin të është vendit që të kenë antarin aty. Edhe kur është puna se u takon si kur opozit, ju si kur opozit e keni Daniel Nxjelaj të ashtu, faktikisht. Ti shiken në këto, ti shiken prezent sot, me siguri se kishi pasë. Kështu që i tjera herë, kur ti kemë të mblidhje, hajdeni, propozoni edhe kanë mu kalu. Jo, s'kanë kalu, vëno, por nuk i respektojnë. Faleminderit, Gjergj. Urna, Simonës. E para që mua më bëhet qefi që lindë nevoja që t'jemi edhe më shumë këshiltarë, sepse të regon se kuror dhe lidhen e lidhjelën dite për dite më shumë këtu në komunën tonë. E besoj se mungesa jo niste justifikushme, sepse në komunikim me sekretarin e kuvendit të reguam se nuk kemi mundësi t'jemi prezent. Edhe
nëse i kapim ato dimensione demokratike, atëherë besoj se jo se ka në i rëndësi të madhe as për ne, edhe as për ju, por është e mirë që të jemi të përfshirë edhe ne si opozit në propozimet të tila, apo themi në gjërat të tila cilat kanë të bëjnë më komunë. Kështu që ju e dini, ne e lanë propozimin, stafi jo në Shigaqën bashkëpunoj me ju, të kju ngellet se si do vendosti. Faleminderit. Faleminderit. Po, urna gjerëqë. Pa s'pa nevoja veqëtë. Pa, kur farë, këtë kuptimit, mendoj. Unë mendoj se këshiri e ka kryu punë neve. Edhe mendoj se tash kite me kenë jo dhe legitime, si kur se të nepet një antarë tjetër tash për kryu e kësaj që ka në të banë. Atjerë do të nepet pauza të organizohet në djedhja, tjetër dhe të vendosin këshilë dhe vinë me propozim tjetër. Qka mendoj se është e pa nevojshme. Qeshtjen e juve që e kini arsëtu të sekretari, sekretari nuk ne ka prezentu në djedhje. Nuk ne ka prezentu në djedhje, por të unisë nga vetë fakti, se nuk është e para herë që nuk merë një pjesë në djedhje. E dyta herë, do më thanë që faktikisht juve nuk u interesojnë të mbledhje, e kur nuk u interesojnë mbledhja, mendoj se nuk u interesojnë as të vende. Edhe vetëm për hirë të asajna, se kur farë problemi nuk i të kanë. Jo një, po dy, pëse jo dhe tre, barabar, të kenë mundësin qytetarë të skidhen këtë donat ditë të kenë aty këtë kënë qirë. Kaqë, kur gjëma të e? Faleminderit. Gjerë që da që ashtu. Pa e spota shariqa, jo, jo, pa nuk po e po shqit, dhe më thënë nuk po bëhet, se për ndryshë atër po... Veç pak, atëherë po... Mirë, gjerës, veç pak lutëm. Atëherë do t'jetë me siguri propozime lënë nga dralë tjerë, së lënda unioni kemë me thë dumë dhe në një, me siguri, po bje fjalla. Dani. Atëherë, po rritet numri, nuk për di se ku anë qëllimi atërë. Si të kini përgjithë? Merit prap numrin, për tri herë është dherë tash. A dëshë... Unë regullë, a dëshëron dikush, a dëshëron dikush tjetër lidhë me këtë pikë? Dëshëron dikush? Jo? Atëherë deklarohemi. Kush është për propozimin e fituar nga këshilli për zgjedhje emërime? Do thënë, rritet numri i këshiltare që e marrin pjesë në kurorëzime. Kush është për? Me i nëmruat 4, 8, 11, 15, 17, 18, po më duhet, po 18. E di se kom, po mos dhejtë se dikush që kanë principë sa kjene, si kjene. Kunder, përmbajtur 6. Në më thënë, me shumit zvotash, kalojnë propozimet e paracitura. Falimderit. Pika e 4, propozuës kryetari, kryetarë, që përse dëshonin pika shkurtra. Faleminderit, nderoj kryetarë Kajoshe, sekretarë Alibashit, këshiltarë dhe këshiltare. Shkurtimisht, më tanë, në bazë lizit për përveçëvrisi lokale, kemë obligim, por edhe detyrë mendoj jo në ersi të bëjmë planin strategik zhvillimit komunës në fatin 4 vjeqarë, dhe për të emëruar këtë komisioni që do të bëjnë këtë plan strategik, këtë kuvend do të sjellë vendimin për hartimin e këtij planit dhe mas që të hinë në fuqi këtë vendim, unë si kryetarë kom kompetencë dhe do të emëruar ekipin që do të bëjnë planin strategik që në njërë strategikit e planifikojmë zhvillimin e komunës, jo njërë sot për nesër, por njërë strategike shumë vjeqare se si ku dhe në shdrejtim do me zhvillua vendin tonë, komunën tonë. Është të vendim me në i rëndësishëm dhe në basë cilit, si kur e tharë, do të mëroj komisioni që do të apunoj këtë plan për zhvillimin e Malësis. Falënderit. Falënderit. Dëshëron dikush, lidhën pikën e 4 të diskutoj, apo të japë mendim së gjërim. Kryetari e sëqaroj, dhe më thonë, diqka obligative ligjore që duhet formuar një komision apo trup, dhe mi kështu punuës për hartimin e një plan i zhvillimor të komunës 4 vjeqare. Dëshëron dikush? Urnoj, Simon? Simon i bezdishëm, po gjithmonë kur bëhet për vendimet tila edhe Partia Demokratiko-Socialiste dhe t'ja përkrahin, gjithmonë. Por nuk e di tani se si shkon, emrat të cilët përzilën
se në çfarë mënyrë do apo shkojnë në seancën tjetër. Sot është vetë vendimi. Sot është vetë vendimi. Si vendim normalisht që do ta përkrah. Faleminderit. Do të thotë Do të thotë veç pak gjerë, kryetari sero, sot bjetë vendimi, ndërkohë kryetari formon një trup punuës zjerës, apo trup për shvillimi, do thotë të hartime një plani strategjik shvillimor. Kryetari, pra, kryetari, veç pak lutëm, atëherë deklarohemi. Kush është për sjelljen e vendimit të tillë që ka të bëjë me zhvillimin strategjik të komunës së Tuzit? Kush është për? Një sekond, se nuk u kuptova. Vendimi vetë që bëhet. Okej, okay, vendimi, mëso vendimi, po në qoftë se e emërton kryetari atë ne jemi të kuptuar. Pa, ekziston një metodë të procedura rregulla ligjore, do të thonë. Rregull ligjore, të cilat më janë ndryshuar. Nuk ka se e bie me vullnet vetë kryetari se ka dëshirë, po do të thotë takon. Kush është për? Na në mletë se u qëtua ndërkoni. Ja, Fatmiri ndërko më rini, Fatmiri, sa problem. Kunder, përmbajtur, përmbajtur i gjashtë. Falimderit, me kash përfundon seanca e 8. Miru pafshim.